Në një kohë që një pjesë e madhe e vendeve europiane po përballen me një val të tretë të pandemisë së shkaktuar nga COVID-19, Mbretëria e Bashkuar lehtëson masat kufizuese. Duke nisur nga dita e sotme, dy familje ose grupe me jo më shumë se 6 persona mund të takohen në ambiente të hapura, të mbajnë tubime në natyrë dhe sporte pasi rastet kanë rënë ndjeshëm. Kufizimet në Mbretërinë e Bashkuar në fuqi që nga fillimi i janarit të bën që rastet ditore të bien deri në 5.000, pas niveleve stratosferike që kishin arritur në më shumë se 60.000 raste të reja në fund të dhjetorit. Lehtësimi i masave erdhi edhe pas vaksinimit masiv që ka nisur vendi ishullor, duke i dhënë të paktën një dozë 30 milion personave dhe 3.5 milion persona të kenë marrë të dyja dozat. Fushata masive e vaksinimit ka ndihmuar në uljen e shtrimeve në spital dhe vdekjeve, theksojnë zyrtarë shëndetësorë. Sipas autoriteteve, një dozë vetme e një vaksine anti-Covid ul mundësinë e marrjes së sëmundjes me 60% dhe mundësinë e shtrimit në spital me 80%. Në kontrast të plot me Mbretërinë e Bashkuar, situata në Francë është përkeqësuar ndjeshëm, ku mjekët e repartit intensiv në Paris kanë paralajmëruar se për shkak të tejmbushjes së spitaleve, ata do të detyrohen të zgjidhin se cilët pacient duhen mbështetur për të jetuar. Një paralajmërim i tillë vjen edhe pas refuzimit të presidentit francez Emmanuel Macron për të mos bllokuar plotësisht Francën. Shtetërrëthimet më të rrepta janë zbatuar në disa rajone të Francës, dhe ajo është vetëm njëra nga vendet evropiane që po lufton me valën e tretë të pandemisë. Në Spanjë, qeveria njoftoi të shtunën se kushdo që kalon kufirin francez do t'i kërkohet një test negativ në më pak se 72 orët e fundit, ndërkohë që Belgjika dhe Polonia kanë mbyllur shumicën e bizneseve jo thelbësore.